نديت مريت تليفوني هذا شاني تليفونات مع كندايا مثيرني شبتار مباني ماتيا هذا مثلا حليل تكمنيز دوبار كم تشاف تشتران دو دريكا كوجينا نتاندا تندموش نزت فاميليا مجرى وشيمورا هذا نسى نجيلت ديشكا نعيو تشات كم تشو ndimo di kanë qështë i smurë. E gjithë kjo du që të ngellë anonim, veç e kam një kërkes që gjithë ata që e hanë drejken të ju, ato familje që do t'i ndimon, letë bojnë lutje, letë lutën për do. Një sëntime, letë bojnë doa, thëtë ka pësu një aksident, edhe është në koma, edhe kur farë shprej se nuk ka më për ta, Me të vërtet, jem di shumë i prekshëm edhe kam marrë këtë amanet me seriozitetin më të madhe. Kemi dhënë dy dreka në kuzhinën tonë, kemi ndihmu 20 familje që shka kërkuaj, kemi gjetë një rast në fushë Kosovë, një nonë, edhe ajo kishte pas aksident, edhe ka ngelë për 1000 euro për një kontrol me bo në Beograd më duket, edhe kam shkua, kam vizitu edhe ja kam dërgu 1000 euro, kam thonë që është edhe ajo që i ka dërgu këto parët, ka pësu një aksident dhe është në koma, si ti, po kjo ma mirë, kurse ajo është në koma, lutu për ta. Kemi kërkua dhe gjithë ata që ushejën kuzhinën tonë të lutën për ta. Nesrit ndarë, kem konë në shpi, kisha musafir në shpijën time, më rej telefoni nga i njëjti person, edhe thëtë Halil gruja u zhjumë nga koma. Pra, mjekët kishin hek shpresat, me i hek aparatet, do ishin që t'ja hekshin aparatet, asa gju. Mu kujtu në të rast, një thonje Muhammedit Alehi Sallatu Osalam, shëroni të smurit tuj me sadaka, me lmosh, edhe për mu ishte befasush me ajo, se me të vërtet telefonata pare ishte shumë prekse e pa shpresë. Kurse telefonata me njëherë të nesit ishte që ajo u zhjum nga koma edhe kam shku kamera sejsh dhe Zotit kam thonë, alhamdulillah, Zotit bën mrekullia. E falëndrova Zotit. Bravo.